Rallë herë, këto automjete të zjarfikësve të Gjilanit u ndodhë të jenë të gjitha të lira, si kur të ejtën pas dite. Intervenime që i bëjnë jo vetëm për shuarje zjarësh, bëjnë që ato të jenë në përdorim pothuajse gjatë gjithkohës. Një nga angazhimet që patën së fundmi është edhe nxjerrja e një gruaje nga Bunari në këtë komunë. Ajo u nxorr pa shenja jetë nga zjarfiksi Demush Musliu, që thotë se ishte një nga rastet më të rënda për të. Dje kem pas një rast shumë tron, të në lagjën Arbria. Nuk e kem patë arsish me mëra poshtë, po e kem mush me ujë, edhe ku forma ka dalë naltë. Pas ta e kemi kapë, e kemi të rjekë, kemi mbulumë një qepe, e kena lonë në barë, edhe jemë këthim basë. Musliu tregon se si e bëri nxjerrjen e kufomës nga Bunari. Kufomën e kam gjetë, domethënë përmbes ka qenë, me një trener e kam kapë dhe ja kam afru shokëve dhe të bashku e kam nxjerrë nalt. E ndërhyrjet që nuk kanë të bëjnë me zjarret nga ana e zjarfiksve, sipas komandantit Rabit Murseli, nuk janë të ralla. Po na e kemi ekipet tu 24 orë, domethënë që 12-24, 12-48 janë gjithmonë nga dishmëri. Nuk kemi diçka ekipe të veçanta, po pjestarë tonë janë trajnum lamit ndryshme ku kombinohen këto taktika dhe i krym punë për çdo intervenim që na paraqitet. Pas intervenimit të këtyre profesionistëve, puna u lihet hetimeve të organeve të rendit.